dhe unë dua t'i drejtojmë nga kjo sallë. Kush nuk ekziston. Po e nis nga vetja. Unë quajmë shpëtimi Husni Idrizi. Baba im u dëbua në moshën 2 vjeçare nga Marglliçi. Sot jam në parlamentin e Shqipërisë dhe kërkoj drejtësi për familjen time. Por edhe për ata mira shqiptarë, të cilët ndjehen fikën në palc. Pra, besoj që jam para jush dhe unë ekzistoj. Edhe sikur 1000 herë me gishtat në vesh për të mos dëgjuar dhe shikuar, unë prap jam këtë foltore si deputet i parlamentit Shqipërisë për t'ju kujtuar që unë ekzistoj. Por si unë në këtë sallë, janë të paktën edhe 5 deputet tjerë që kanë gjak çam dhe që ekzistojnë. Në këtë vend janë më shumë se 200.000 shqiptarë çamrisë që kanë në dejet e tyre gjakun dhe mbajnë mbi vete historinë e çamrisë dhe ata ekzistojnë. Dhe ne shqiptarët e çamrisë nuk jemi rastësisht këtu, sepse shtëpitë tona janë në çamri. Por ne jemi këtu si pasardhës të atyre që u vranë, u masakruan, u dëbuan, vetëm sepse ishin shqiptarë. Miqtë e mi, madje mund t'ju them që kaq ekzistojnë, sa që ju e dini shumë mirë se vetëm zgjedhjet e fundit ishin mbi 30 kandidat për deputet çam nga të gjitha forcat politike, vetëm në 5 qarqe. Dhe ju e dini mirë që logjika elektorale përgënjeshtron çdo klishe politike. Prandaj ky arsyetim jo serioz i pakuptimit i diplomacisë fqinje kërkon një përgjigje serioze larg folklorizmave, por me një synim të qartë, thjesht dhe vetëm respektimin e të drejtave të njeriut.